Një plagosje me breshëri Kalashnikovi ka trunditur para ditën e sot me qytetin e Kavajës. Mësohet se i plagosuri është Recep Tare, 53 vjeç, ndërsa autori që tashmë është arrestuar nga policia quhet Fitim Babuçi, 31 vjeç. Ka qenë ndërhyrja e dy qytetarëve të Kavajës, njëri prej të cilëve ish polic dhe që ka neutralizuar autorin duke shmangur një tragjedi të mundshme. Një ngjarje e rëndë ka trënditur qytetin e Kavajës para ditën e sotme, ku një 53 vjeçar është plagosur me armë zjarri pranë godinës së Bashkisë së Vjetër të Kavajës. I plagosuri është Recep Tare, 53 vjeç, ndërsa autori që tashmë është arrestuar nga policia quhet Fitim Babuçi, 31 vjeç. Këtij të fundit i është sekuestruar dhe arma e zjarrit Kalashnikov. E gjithë ngjarja ka ndodhur pranë Bashkisë së Vjetër, ku i plagosuri kishte një lokal të vogël dhe ka qenë duke ecur, ku autori Fitim Babuçi ka hapur zjarr me breshërinë ndaj tij. Kanë qenë dëshmitarët e rastit dhe të shoqëruarit në polici që kanë ndihmuar duke dhënë detaje për autorin, i cili u kap vetëm disa metra larg vendit ku kreu krimin. Autori dhe i plagosuri kishin njohje me njëri tjetrin pasi ishin nga e njëjta zonë. Dyshimet e policisë janë se dy personat në fjalë kishin një konflikt të vjetër mes tyre dhe gjërat janë agravuar deri në përdorimin e armës së zjarrit. Autori pas krimit ishte në gjendje të rëndë psikologjike dhe shëndetësore, ajse ai është dashur ndihma e qytetarëve për ta qetësuar. Si pasojë të shtënave janë dëmtuar dhe xhamat e disa bizneseve për rreth. Ndërkohë policia po heton në lidhje me zbardhjen e plotë të ngjarjes, si dhe pritet të marrë dëshminë e familjarëve të personave të përfshirë në këtë konflikt me armë.